Ardo Shakur çan me mirë mëngjes. E kthehemi në studion e mirë mëngjesit këtë martë 29 janar me të ftuarin në studio. E kemi edhe pak kështu të gjatë, por megjithatë e rëndësishme është që do të flasim gjatë me të, sepse si kjo e martë do të kemi pas dy javësh, do ta kemi sërish të ftuar në studio, do të flasim për një fushë e cila është ndruar në një migrenë të kësaj shoqërie moderne me zhvillimin e teknologjisë, me mënyrën e përdorimit të internetit dhe me atë që mund ta përdor kushdo, sepse nuk ka filtra të caktuar ose nuk vendosen kufit të caktuar për mosha të caktuara, të cilat bien pre e krimit kibernetik. Ky është emërtimi i tij teknik. Mirëmëngjes, mirëserdhe, Thanas Dimtër, ekspert i krimit kibernetik. E kemi të vetëm në rajonin e Korçës, kështu që ta kemi me Kimet, ta mbaj mirë, sepse do të na ndihmojë në të gjitha këto biseda që do zhvillojmë në studio deri në fund sezonit. Mirëmëngjes, për të mësuar të gjithë ju krimi kibernetik. Cili është, çfarë na bën, sa na dëmton dhe cilat janë mënyrat me të cilat ne mund ta shmangim, ta zbutim ose deri në një farë mënyre dhe ta parandalojmë, të mos e kemi si dukuri në jetën tonë të përditshme, në përdorimin e internetit dhe të kësaj kohe moderne teknologjisë. Po e nisim atëherë nga kjo fjalë e fundit, ta parandalojmë është e pamundur normalisht, por do përpiqemi të jemi sa më të kujdesshëm. Krimi kibernetik është smundja globale e shekullit, domethënë, dhe rreziku numër 1 duke parë zhvillimin e teknologjisë është bërë domethënë një përpjekje shumë e madhe në fushën e sigurisë, sadopak për të parandaluar, domethënë, sepse fillon nga grup mosha të rreziku 5 vjeç e lartë. Domethënë është pothuajse gjithë shoqëria e prekur. Çfarë është krimi kibernetik ose më saktë në gjuhën më të thjeshtë të kuptueshme për publikun, krimi informatik ose kompjuterik. Me zhvillimin e teknologjisë ka lindur nevoja që në luftën e parë botërore, është përdorur terma kibernetik, janë parë impulset matematikore dhe Norbert Wiener ka qenë i pari që ka përdorur termi kibernetik, janë krimet e lidhura ngushtë me sistemet e teknologjisë. Do me thënë janë në kategorit të ndara ku prekin si pas niveleve të siguri se fillon krimi kibernetik që është siguria kibernetike që prek fushën e terrorizmit që është me kryesoria për fushave që prek drejt për drejt po, me cilat ajo është normalisht me kryesoria në nivel qeveritar, në nivel ndërkombëtar. Pastaj janë krimet kibernetike që prekin familje të cilat janë pornopedofilia, pedopornografia, është shumë një temë shumë e prekshme për të rinjt cyberbullizmi, do me thënë bullizmi kibernetik. A, ka bullizm në... është shumë e rezikshme, sepse bullizmi kibernetik është aji që ka quar në rasit më të shumëta edhe të vetëvrasjeve. Ose të tentativave të vetëvrasjeve të këtë rinjt. Pse? Sepse një iri që është ndryshe, një iri që është, të themi, obez, dhe ndjehet shumë i ofenduar online, ose në rrjetet sociale, sepse tendenca në jetën reale do me thënë mund të ndihet i ofenduar, por ka një parandalim, kurse në rrjetet online nuk ka një kontrol dhe ata shkojnë deri te ideja do me thënë e vetëflijimit. Jo më parë se 2 vit kanë dalë ajo loja Balena Blu. Ajo këtë synonte të gjente personat të dobët psikologjikisht që kishin probleme fizike dhe u anëzirte në pa që ata shkojnë deri do me thënë te flijimi në fund. Pastaj ka një kategori tjetër shumë e rëndësishme është siguria në lidhje me transakcionet bankare, transakcionet ekonomike, siguria në blerjet online, siguria në përdorimin e kartave të kreditit dhe të debitit nëpër bankomate, sepse edhe aty jemi shumë të prekshëm nga rreziku. Siguria e dhënave personale kemi dëgjuar herë pas here, siguria e dhënave personale, të vjedhjeve po, të dhënave personale. Ne kemi një problem këtu në Shqipëri. Legjislacioni shqiptar është në fazë përpunimi e si për do me thënë dhe çdo vit dalin dhe ne kemi propozuar edhe si grupimi ekspertëve do me thënë disa erë projekt ligje që janë mirë pritur dhe janë ngritur do me thënë për të u votuar, sepse duke qenë se është diçka e re për vendin tonë, ne përpiqemi do me thënë gjithmonë të marrin këto ligjet standarde që ka në vendet e Bashkimit Evropian ose vendet e botës perëndimore. Që ka necur përket po, luftës ndaj krimit kibernetik. Sepse nuk jemi gati të themi ose nuk ka ligje që të mbrojnë popullsinë sa i përket krimit kibernetik. Faktikisht ligji është ai që
do me thënë të jebë dhe ty sigurin, të jebë mundësin që ti pasaj të shkosh të denoncosh. E para normalisht është që ti ta kuptosh që ajo që ka ndodhur ty është një krim. Ti jesh ndërgjegjësuar dhe ndërgjegjësimi është faza e parë, do me thënë në këtë duhet të vinë ndihmë që nga familja, prindrit dhe sigurisht kryesorët janë sistemi arsimor dhe mësuesit. Unë jam me idejnë që duhet të futen programe në përshkolla në orët e informatikës, kryesisht. Pra pjesë e kurikulës të bëhet dhe kjo kurikulës të bëhet krimi kibernetik, parandalimi dhe ndërgjegjësimi i gjithë përdoruesve të internetit që mund të bëhen pre e formave të ndryshme të krimit kibernetik. Po. Që të çojnë pastaj edhe në rastet e denoncimit, si janë rastet denoncuese në vendin tonë? Meqense ti je edhe po. Ekspert pranë prokurorisë në rastet e krimeve. Po, ekspert i jashtëm, domethënë. Ekspert i jashtëm. Rastet janë shumë të rralla. Të pakta sepse është kjo tabuja, domethënë, që kanë, mbase nuk kanë dhe kulturën e duhur për ta denoncuash. Aty vin denoncojnë më shumë vjedhje celularësh, humbje të pajisjeve që hynë dhe këto në krimi kibernetik sepse hynë në vjedhjen e dhënave personale, duke qenë se një celular përmban gjithë jetën tënde private, foto, video, online, foto, video dhe ajo është një formë krimi. Po. Që duhet luftuar, por më bën përshtypje se ka pasur shumë pak raste denoncimi për pedofilin online, e cila është tema me dukuria më shqetësuese dhe më bën përshtypje sepse vinë nga zona shumë të larkë ta denoncojnë. Ndërkohë që duke testuar disa filtra në programe të ndryshme nga vende të ndryshme evropiane nëpërmjet projekteve tuaja, është parë që qyteti është 10 fish më i prekur. 10 fish, 10 fish normalisht sepse po nuk ka raste denoncimi. Unë të parte nuk kam masur, domethënë. Pjesa më e madhe fëmijëve janë përdorues të telefonave të zgjuar apo pjesa po internetit. Dhe mendosh kur vijnë denoncimet nga zonat e largëta dhe zonat e thella, si të mos mungojnë rastet në ndërkohë nga qyteti nuk ka patur. E qytetit. Nga qyteti të paktën këto 2 vjet e gjysmë, 3 vjet që jam unë ekspert dhe nuk më ka rastisur të them të drejtë. Ndoshta lidhe me këtë temë, ka pasur tema të tjera. Ndoshta ndalen tek ajo faza që në momentin që ndjen të kërcënuar apo ndodh diçka në rrjetet sociale, mbyllin profilin dhe lënë me kaq. Ka shkuar deri tek një rast denoncimi, por që kjo do të ishte më e drejta sepse do të parandalohen edhe shumë raste të tjera. Po, shumë fëmijë të tjerë që mund të bien pre e kërcënimeve të tilla online. Këtu por, kjo duhet një punë e madhe në sistemin arsimor, ndoshta mësuesit, ose që t'ju qëndrojnë pranë fëmijëve, por edhe që t'i edukojnë me këtë mësuesit dhe kryesisht psikologët e shkollave, sepse është një grupim psikologësh që është diçka shumë e mirë që ka bërë detyrë arsimore, dhe me ata duhet punuar shumë, sepse është psikologu që duhet t'ja bëj fëmijën që ai t'i tregoj pse, sepse fëmia nga mosha 5 vjeç e lart fillon krijohet ajo tendenca që ai t'ia fshehë prindrit diçka ose pra, diçka që nuk shkon ose diçka që është e papranueshme ta fshehë. Prindri e ka të pamundur që ta zbulojë fëmijën duke mos pasur filtra të instaluar, duke mos pasur nivel kontrolli që prindi ta kontrollojë fëmijën. Është shumë e vështirë që të zbulohet dhe kur arrin zbulohet kur ka ndodhur e keqja ose kur është në prafë. Vetëm rastet ekstreme. Rastet ekstreme domethënë. Kam përshtypjen që ngelen edhe rastet thjesht të denoncuara, të themin thonjza deri tek prindrit dhe mbyllet me aq. Për të mos shkuar drejt një denoncimi, sepse nuk janë të vetëdijshëm për problemin që ka shkaktuar dukuria në fjalë. Për çfarë do të mendojnë të tjerët për fëmijën tim e të tjera e të tjera? Pikërisht. Por që duhet heqim dorë nga këto gjëra për të ecur përpara. Kjo është gabimi sepse ata duke pasur si të thuash turp nga opinioni publik, se janë raste të tushme, sigurisht edhe pornografia dhe pedofilia online janë raste. Ja, por ajo që ka ndodhur ka ndodhur, e rëndësishme është të mos ndodhë vazhdimi. Pra do të pasoja që vjen qoftë tek prindi, pra atë që ka ndodhur fëmijës, peshë fajit, qoftë për fëmijën, pasoja psikologjike që do të ketë në formimin e tij, trauma që ka psuar. Pra ai kërkon që të hyjë në një trajtim të problemit. Po, ai kalon kalon në ismur që duhet trajtohet edhe nga ana mjekësore pastaj. Pse? Sepse krijohet vartësia dhe vartësia online është një nga smundjet domethënë që janë të kategorizuara, po janë të kategorizuara nga ana mjekësore. Ah, kanë edhe një vartësia ka përshkallëzim mjekësor, kështu që normalisht do të ata trajtohen dhe si të smur në atë moment. Kur kanë ndodhur e keqja prandaj. Përveç pjesës së traumës, pastaj që do duhet të rikuperohet me anë të një psikologu me trajtimin e duhur. Këtë trajtim psikologjik. Kështu që nuk duhet ngelen këto raste vetëm aty brenda hallkës së familjes, por duhet shkojnë edhe më tej për të ndjekur rrugët ligjore. Po, patjetër. Kjo është domethënë apelimi ose më saktë ndërgjegjësimi që mos keni turp denonconi kur shihni ose më saktë
denonconi që të bëhet hetimi i dur dhe në rast se zbulohet që vërtet është një krim kibernetik, mos keni ndruajtje, çdo gjë ruhet në privatësinë maksimale, nuk bëhet publike, domethënë. Gjithë ekspertimet që kemi u dalim të bëjmë publike në televizion që i ndodhi kjo filanit ose kjo filanit, ne përpiqemi me profesionalizëm maksimal ta zgjidhim brenda konturave të privatësisë. Ajo është pjesa më e madhe e njerëzve, nuk e dinë. Këtë kanë me rak, pjesa më e madhe e njerëzve kanë frikë se mos bëhet publike. Plus që shembulli i tyre në kuptimin e privatësisë përsëri, sepse nuk është se këto të dhëna do të bëhen publike, do të bëhet do të jetë me vlerë për gjithë ata që nuk do të bien prej këtij krimi, sepse duke u goditur burimi i një dukurie, një krimi kibernetik, atëherë do të thotë që do të ulet mundësia që ky krim të përsëritet tek fëmijët e tjerë apo tek njerëz të tjerë. Ne ndoshta do të kemi raste edhe herë të tjera kur të kemi në studio për të ndalur tek secili target group, tek familja apo tek grupimet e tjera shoqërore. Ndërkohë që sot po japim këtë informacionin e përgjithshëm, po themi, çfarë janë krimet kibernetike, si duhet të parandalojmë, çfarë duhet të kenë kujdes të gjithë të rriturit, por edhe fëmijët nën kujdesin e tyre. E rëndësishme besoj është edhe kjo liria që një pjesë e prindërve me dashje apo pa dashje ju kanë dhënë fëmijëve një tablet apo një celular në përduar pas një lloj kontrolli, duke i lejuar të hapin profile edhe në moshën të vogël, jo moshë madhore, edhe këtu qëndron edhe çalojnë të gjitha problematikat. Ndoshta çdo prindër shikon si një mënyrë për të plotësuar një dëshirë fëmijës, por nuk marrin parasysh se cila është pasoja e kësaj dëshire, që është e parakoshme për të thënë të vërtetën. Sepse vlen të ketë një moshë caktuar, të ketë pjekurinë caktuar në mënyrë që të di përse ta përdor internetin dhe gjithçka, gjithë shërbimet që ofron përdorimi i tij. Po, në momentin që ti arrin në rjet dhe në internet, që është rjeti më i njohur interneti, domethënë, që aty fillon rrezikshmëria. Forma të tjera, meqense nuk e përfundova, janë santazhet kibernetike, që janë shumë të theksuara. Do me thënë, normalisht goditet një target grup i cili e ka mundësinë ekonomike, kategori, ose që janë figura publika, ta goditen shumë, sepse synohet të krijohen lidhje online të cilat janë fake, janë falso, ju krijohen lidhje fake me profile falso dhe goditen pastaj në përmjet e-maileve dhe santazhohen, në përmjet videove, fotove, të cilat mund të jenë shpesh edhe të montuara. Kjo është puna pasaj ekspertëve që duhet ta verifikojnë. Është kjo. Akoma më të rënda. Akoma më të rënda. Do më sa vinë dhe bën më të rënda dhe ty papa ajo dhimbja e kokës pastaj. Ka patur në rajonin e Korçës? Në rajonin e Korçës kemi patur disa raste normalisht me privatësi maksimale janë trajtuar. Për fat të keq disa raste nuk janë arritur të zgjidhen sepse shpeshherë autorët e sulmeve janë ekspertë. Dhe ekspertët ose kriminalët kibernetik, që i quajmë ne, janë të dy kategorive, janë cracker dhe hacker. Ne jemi mësuar të i quajmë të gjithë hacker, por shumë e gabuar. Cili është ndryshimi mes dy kategorive? Po, të flasim. Hackeri që ne edhe media e lakon gjithmonë hacker. Po, edhe kjo është shumë gabim. Pse? Sepse hackeri është një keqberës, nuk është keqberës, më saktësisht një dikush që e bën për pasion. Përpiqet të modifikojë diçka për pasion, por asnjëherë nuk ka qëllim të bëj keq ose të prekë pjesën të përfitojë nga pjesa financiare. Krakeri është vërtet në zbatim ato njohuritë e tij. Po, vetë në zbatim ka dëshirë të bëjë të zbulojë gjëra të tjera. Provon diçka të vetes. Dhe kjo është. Vendet perëndimore të cilat janë shumë përpara nesh në këtë fushë, ju propozojnë kontrata maramente hakerave, duke parë që ata janë të aftë. I marrin në krahun e tyre, domethënë, i marrin në krahun e ligjit. Ndërsa krakeri është ai keqberësi i cili nuk fal. Ai i bën të gjitha për përfitime, për përfitime financiare, morale. Normalisht kryesoria është financiare, po pse edhe shpirtërore, morale. Morale. Ose për akmarrje, domethënë. Për një shantazh. Dhe këto ofendime. Kjo është diçka që nuk e dinin, pra krakeri dhe hakeri janë dy kategoritë e atyre që krijojnë ose shkaktojnë një krim kibernetik. Po dhe në rastin e hakerimit, cilësohet krim kibernetik dhe ai? Po. Cilësohet krim kibernetik? Pavarësisht sa i e bën për cilësohet, të bënë zbatim njohuritë. Cilësohet deri në momentin ku nuk, domethënë, fillon cilësohet nga momenti ku shkaktohet përfitimi nga anë e atij që krijon, që bën sulmin, domethënë. Deri në momentin që ai nuk ka përfitim, normalisht nuk cilësohet. Pastaj fillon cilësohet dhe aty ai ndryshon nga hakerët. Kujtojmë sulmin ndaj Wall Streetit pak më parë. Ato janë sulme shumë të sofistikuara. Ne kemi sulme këtu në qytetin tonë, domethënë. Ka ndodhur shpesh që kemi më shumë kanë qenë kriminal ose
krakër atu uaj, që kanë sulmuar disa herë bankomatet e bankave, por më ka bërë përshtypje, bankat kanë një nivel shumë të lartë sigurie. Dhe kujtoj para disa vitesh që ato kartat që kartat e klonuara ose kanë kapur bankomatet nëpërmjet tastierave të dyfishta dhe disa që quhen me pirunëve, të cilat bëjnë bllokimin e lekëve dhe ata bëjnë sulmin dhe në momentin që klienti i duket sikur lekët nuk dalin dhe janë bllokuar, ai ka vendosur një pirun. Klienti largohet, ai shkon tretë shumë, domethënë dhe bën disa herë këta janë ndodh dhe kjo me janë shumë banale, duken shumë banale. Un kam bërë një kam bërë disa trajnime me klientë të bankave dhe kam vënë re që megjithëse bankat kanë një nivel shumë të lartë sigurie, kanë një, kemi një gabim këtu në Shqipëri, përdorin pinet me 4 shifra. Çfarë do të thotë kjo? Që duhet një duhet minimum me 5 shifra. Një variacion në tjetër bot, për 5 shifra. Janë me 5 ose me 6 shifra pinet. Pse? Sepse në momentin që keqbërësi arrin ka sulmuar bankomatin dhe ka lidhur një dekryptus ose D që bën deshifrimin e kodit. Ai kur ka 4 shifra ka 9999 raste dhe ajo e bën për një kohë shumë të shkurtër dhe shumë e thjeshtë ty të gjej pinin. Koha për ta zbërthyer. Tepër shton. Kurse kur ka 5 shifra është e pamundur, duhen orë të tëra dhe nuk arrin domethënë për një numër. Për një numër. Shifra sa banale duket, po probabiliteti është. Probabiliteti është matematik. Ndryshe. Dhe kriptografia është domethënë. Është propozuar për bankat që të shtojnë masë. Është propozuar, po ajo varet nga Udhëzimi që duhet t'i jap, domethënë. Është një sistem i cili duhet ndryshoj gjithë nëse shtohet një numër. Gjithmonë është një projekt ligj me vete, domethënë që duhet të vendoset. Pra ka shumë për të bërë. Pak, dhe është folur shumë pak, pavarësisht se jemi të gjithë të rrezikuar që në momentin që ne kemi një akses në internet, pavarësisht se cila është aparatura apo pajisja, laptopi, kompjuteri, celulari, tableti, por flitet pak në vendin tonë, kështu që duhet flasim më shumë, të ngrejmë zërin më shumë, po. Që t'ju japim më shumë instruksionet gjithë atyre që janë duke në ndjekur, të kuptojnë nga se rrezikojnë ata vetë dhe fëmijët e tyre. Për këtë do të kemi shpeshherë në studion tonë për të trajtuar tematika të ndryshme, për të ndalur ndoshta më gjerësisht dhe më në detaje tek secila problematik, sepse të gjithë duam të dimë më tepër. Të gjithë jemi të rrezikuar, ëh, me gjitha këto që ti sapo na the, ne të gjithë u ndjem që na utundën themelët. Madje krimi i mithi është kibernetik që ndodh më rëndom, cili është? Se mbase krimi i mithi është kibernetik është spami dhe phishing. Domethënë në emailet tona shpeshherë na vijnë oferta. Po. Na vinë reklamat e padëshiruara, ftesa, po. Të cilat ne dashje pa dashje i klikojmë. Dhe çfarë ndodh? Tani normalisht masat e sigurisë dhe vetë antiviruset dhe kompanitë antiviruse i kanë shtuar masat e sigurisë dhe i luftojnë këtë fenomen. Kanë vënë filtrat e tyre vetë kompanitë e emailëve, po bën përzgjedhjen e kalon vetë në spam. E bën përzgjedhjen po. Të njofton edhe thotë është spam ose e kalon në spam dhe thotë do ta kalosh e një këtë adresë të dëshiron. Po. Ti do më thënë një prapë shumë i rizikuar dhe këtu... Edhe në këtë rast? Je, sepse që ndodhë? Ndodhë që keqberës të ndryshëm me adresa fake. Ty të dërgojnë e-maile urimesh për viteri, urimesh për ditëlindje dhe ti me ndonë sa eshtë shoku jodhë që ta dërgojnë. Dhe ti e klikon atë kartolin. Bashma të kartolin është e bashkan gjitur një program shumë i thjesht që quhet Keylog, që është më banali dhe ka shumë më të sofistikuar, do më thënë, vitet e fundit Keyloget janë luftuar shumë. Ajo çfarë bën? Ajo të shkarkohet në kompjuter ty. Ose në celular ose kudo dhe pa pëlqimin tën sepse është e bashkangjitur me kartolinën ti kur jep ti ja ke dhënë pëlqimin sepse ti ke klikuar kartolinën e kupton nga ana teorike është si proces është i rregullt dhe ti që në atë moment çdo gjë që ti shkruan nga tastiera i shkon në një format teksti autorit të sulmit në email domethënë në një orar ditor po ai të ka vendosur një orar ty ka vendosur në një domethënë në një rrezë 24 orëshe për shemb. Çfarëdo që ti ke shkruar, aty në kur përcohet ora e 24 ti shkohet në format teksti dhe mes të tjerave ti ke shkruar disa pasorde aty. Ai arrin ti kap dhe ai ka kontrollin total të jetës tënde. Në fund. Sigurisht këtu merren edhe pasportet e rriteve socialeve, të Facebookut e tjerë që shumë kush e ka psuar që i është vjedhur. Facebooku për shemb. Por nuk ka bërë denoncime, kjo është gabim. Dhe kjo bëhet. Sepse nëse i bën arrije të parandalohet, kryesisht kur keqbërësit janë në një rrezë ku ti mund të ambulosh. Ne kemi pasur raste ku ka ndodhur, kanë pasur një rast konkret, ka qenë një central telefonik në një nga zonat rurale të Korçës, që e merrte nga Telekomi në linjën, dhe ajo është sulmuar nga jashtë shtetit. Sulmuar nga jashtë shtetit dhe i ka shkaktuar një dëm rreth 10.000 euro. Nuk kanë pasur mundësi
ta paguaj normalisht sepse s'e ka shpenzuar ai. Ata e kishin thyer sigurinë. Figuronte sikur e kishin thyer nga një vend i Afrikës, nga Kongoja. E kishin ndruar edhe IP-n e figuronte. Ai bëri denoncimin sepse dëmi ishte i madh, kishin ndruar IP-n dhe doli që kishte qenë në Gaza. Nga Gaza e Palestinës kishte qenë. Ani imagjino çfarë kosto ka ti të shkosh në Gaza, që është vetë të tjera është dhe një zonë lufte, domethënë. Të angazhosh ekspertët, të shkosh aty të bësh hetimet është e pamundur. Domethënë dhe u gjet një marrëveshje me klientin dhe me kompaninë. Edhe u mbyll. U mbyll po. Nuk duhet të ndodh, sepse duhet të shkojë deri në fund. Ndërkohë që përveç spamit kemi dhe phishing. Phishing është më e rrezikshme sepse të kërkon të dhënat e kartave të kreditit, ne të gjithë sot bëjmë blerje online. Dhe blerja online, siç e dini ju, bëhet shumë thjesht. Mjafton të futesh kodet e kartës dhe atë kodin me 3 shifra më pas. Po, që është kodi i sigurisë. Dhe ajo ti ja ke dhënë autorizimin atë moment. Dhe s'ka dencën, më falni, s'ka dencën e kartës e kërkon si masë. Ti ja ke dhënë autorizimin. Pra, është e rëndësishme që të gjithë ju që blini online të blini nga faqet të cilat janë certifikuara. Për shembull, certifikuara dhe elementi më i thjesht që kushdo në formën të thjesht mund ta kuptojë është përpara adresës ku ju blini duhet të ketë HTTPS. Të ketë edhe atë send të sigurisë, domethënë aty ka certifikata, ka blerë certifikata sigurie dhe është e siguruar, nuk ndodh që edhe me HTTPS të ketë fake, domethënë. E gjitha pjesa më e madhe e faqeve online ka krijuar mënyra të tjera pagese, jo nëpërmjet kartës, por nëpërmjet regjistrimit në një, siç është PayPal. PayPal ato janë shumë të sigurta. Po, janë shumë të sigurta. Siguria është maksimale. Dhe shumë të tjera janë megjithatë kjo është sigurt, ajo është rrezikun më i madh dhe që është shumë i thjeshtë, që mund të ndodhë shumë thjesht. Në një blerje online, meqense sot ka banka në Shqipëri që e kanë, domethënë, me një klikim blerjen dhe është e gabuar. Ka banka që e kanë edhe ato bënë të bezdishme sepse e kanë me 4-5 mëdha sigurie. Dhe ajo e kanë me kod sigurie. Me kodë duhet të presësh dhe të vinë në email, të vinë celular. Klienti më zgjidhet edhe nga këto. Duhet të ketë masa sigurie të ndërmjetme. Ato 2-3 hapa të nevojshme që ty të mbrojnë, por jo edhe që të bezdisin. Nuk mund të flas konkretisht normalisht cila bankë ka, mund të ditë normalisht të gjitha, po. Ndërkohë që unë do doja ta mbyllja me një këshill për prindrit në mënyrë që të kontrollojnë përdorimin e internetit nga fëmijët e tyre. Çfarë mund t'i këshillojmë paraprakisht, megjithëse ne do të kemi rastin sërish të flasim në studion e mirëmëngjesit për ta shtjelluar më mirë. Duke qenë prind vetë, duke parë sa e vështirë është me një fëmijë 15 muaj, imagjino sa e vështirë mund të jetë me një fëmijë që kuptonë shumë. Që janë më të rritur. Prindrit, për prindrit kanë nevojë të bëjnë, domethënë, disa seanca me grupimet e prindërve dhe t'ju mësohet si t'ju instalojnë filtra të kontrollit prindëror. Shumë tablete, shumë smartphone dhe shumë kompjutera i kanë. Thjesht duhen të aktivizohen. Thjesht duhen të regjistruar se si t'i aktivizojnë. Është shumë e thjeshtë. Megjithëse ne do ta kemi mundësinë edhe në mirëmëngjes t'i përcjellim këto këshilla dhe ti udhëzojmë se si mundet të ndërtojnë filtra po në smartphone-et apo në tabletet që fëmijët e tyre të mos hyjnë ato faqe ku rrezikohen të bëhen. Do t'ju vëmë në dispozicion edhe një guide, do t'ju vëmë një faqe dashnë rrjetet sociale ose një faqe interneti ku të ketë guida të ilustruara që të kenë të mundur akses të thjeshtë të ndjekin rrugën si ti bën, po. Edhe nëse do drejtohen tek një person adapt për këtë punë të themi, të paktën për instalimin e këtyre filtrave të thjeshtë. Po. Do të ishte zgjidhja e duhur. Mirë është ta dim vetë, sepse kështu janë të vetëdijshëm dhe shkurtojnë dhe rrugën. Dhe në çdo rast të njëjtë papriturë mund të vendosin filtra të tjerë duke ndjekur gjithmonë udhëzimin. Mirë, falenderoj, ishte një informacion shumë kurioz, jo vetëm për ata që janë shoqërinë e mirëmëngjesit, por edhe për ne, sepse është një fushë të cilën ne e përdorim, por pak kemi njohuri për çfarë ndodh brenda gjithë këtij sistemi të madh të përdorimit të internetit. Është një botë e pafundme ku ka dhe krimin kibernetik për cilin ne do të kemi rastin deri në fund sezonit do të zhvillojmë disa biseda në studio për t'i prekur pak nga pak gjithë temat, gjithë target grupet që janë të rrezikuar, çfarë rrezikojnë dhe këshillat që si mund të parandalojnë të bëhen viktime një krimi kibernetik. Ju falenderoj juve, duke thënë që edhe në këto momente që ne po flasim mund të ketë dalë një kategori e re krimi kibernetik sepse teknologjia më atë shpejtësi po ecën. Shpresojmë që të vim në ndihmën e komunitetit duke e ndërgjegjësuar sepse kjo është shumë e rëndësishme, atë dëshirojmë të bëjmë dhe ne. Mirë, falenderoj në emrin tuaj, gjithë ju që jeni shoqërinë e mirëmëngjesit, ishte Thanas Dimço, ekspert i krimeve kibernetike. Do ta kemi sërish të pas dy javësh ditën e martë në mirëmëngjes. Dhe të shëkurqa me një mëngjes.